Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ekspertët tregojnë se sa duhet të jetë temperatura e kondicionerit, ose përndryshe do të keni probleme. Ekspertët tregojnë temperaturën ideale të kondicionerit gjatë verës. Vala të nxehtë që ka prekur vendin e ka bërë kondicionerin protagonistin kryesor në shtëpi dhe në zyra. Bëhet fjalë për një pajisje që ndikon edhe në shëndetit ton. Kjo sepse nëse dhoma është shumë e ftohtë, do të ndjejmë dhimbje fyti dhe pastaj dhimbje koke. Temperatura mesatare e trupit është 36 gradë Celsius, kështu që një temperaturë shumë e ulët do të shkaktojë një goditje termike që mund të na dëmtojë. Ekspertët thonë se një temperaturë perfekte në dhomë është midis 26 apo 27 gradë, edhe pse sigurisht varet nga lloji i njerëzve, numri tyre dhe fakti nëse dhoma mund të mbyllet që të humbas freskia, nëse nuk ekspozohet drejt për drejt në diell, nëse ka foshnjë apo persona vulnerabël, si për shembull të moshuar, nëse keni edhe ventilator, mund të alternoni përdorimin e ajrit të kondicionuar dhe ventilatorit. Mjekët theksojnë se i ftohti dhe thatësia e ambientit mund të çojnë në kontraktura të muskujve, ku rryma e ajrit të ftohtë i godet drejt për drejt, veçanërisht nëse bini në gjumë në një rrym ajri ose jeni duke punuar me orë të tëra në një kondicioner. Ndërkohë mjeku spanjoll Juan Carlos Casado ka thënë se mbajtja e kondicionerit në një temperaturë në 24 gradë Celsius është mjaft e dëmshme. Hunda ka disa filtra që ngrohin, lagështojnë dhe pastrojnë ajrin që hynë të. Nëse ajri hynë i ftohtë, mund të shkaktoj infekcione në rrugët të sipërme edhe të poshme të frymarrjes, shpjegon ai. Ngjyrja e zërit, humbja e zërit, ftohjet e verës janë gjithashtu shumë të zakonshme kur jetoni në ajër të kondicionuar. Edhe nëse flini me gojë hapur dhe keni kondicionerin ndezur, ajri i thatë do të irritojë rrugët tuaja të frymëmarrjes. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.